Ospë me konë pak zelazë, shamu, e kuptan. Po, me gjithate... Për pres komentin e produksionit për këtë, për këta që ka tha 200 metra katror. 200 metra katror i ka veç o borri. Po shamu dhe mora dhe ta shpokshtu. 200 metra katror i ka veç e dhoma ditës. 240 metra... Po, valen, s'ka metr, mërën, më të Po, gjoni një metr. Ani, nëse nuk i metr, mos ja fut ka tash. Me këto shifra, me këto numra. Ani, tash ne, na, më ka folim diska që të spontane për i gojës. Qërë një, veti tjertë, në ashtë akon ne kush një metr. Mos ki një metr, shtë. Në ledhe i bashkë. Kira ke pyti ardhjës tjetër? Cila ke pyetja? Ke pyetja atë pengon bardhe? Jo, thash pa bardhe. Po thuaj se pa bardhe nuk isha najt. Pyetja tjetër kja atë pëlqen me kohën xheloz. Edhe ja nisë mu përgjigj diçka për lidhje me metrat katror të shtëpisë. Ata për cilën mu përgjigj? Për xheloz ka vënë. Po ti për parë nuk përgjigje o Leo. Po, ti tha pa bardhe nuk rri. Po, jo. Se s'ka me kohën me luftu. Jo. Xheloz tash e për sa një, shamu, Marcelin, faktikisht nuk jam. Sa një unë, nuk jam. Gjelez, për shamu, që shkon lungë me Florentin, ose bënegore me Andrea, ose me Cakën, e ka kuptan? Po shkoj të bardhe, po shkoj me lytë me bardhe në aty të tërgjo. A u dam. Po, tash unë thash sa një, okay, kjo nuk e bën atë gjest, e ka kuptan, po tash ne ole më dhe dikun ta kthejmë edhe i pik mas. Po? Që tha bardhi më shikon mu. Është, që shë një unë është një tip që është i... Si ta gjuhi fjallë edukuate me thonë që është e pa marshme, e ka kuptan, nuk i din disa kufi që prek në une, e ka kuptan? Kush nuk e din? Është ma e qelë në me gjitha, e ka kuptan? E pasharë, po do me thonë? O shumë e pasharë, po. Okej. E ka kuptan? Në është i këshyrë bardhën e keshë më të që folaj në e sena, e ka kuptan? Mendimi jam, ajo është prapë mendimi jam, thamë. Pra nuk po e përjashtën mundësin që Ela ka qenë të e shiku bardhën, nuk ka qenë vetëm provokimi bardhët kë? Besoj që është provokimi bardhët, besoj, thash. Qatë punë e ka dhe kjoj, po s'tha, po s'provokoj kjoj, në rrinë të hajmë bukat. Disa, po në folë. Interesant kjo, veç ta dëgjojmë një arë valonën. Okej. Po, ta një pytje për Tigrin. Tigr, na kemi më rritë dhejtë një konkluzion, si pas klipit edhe si pas kësaj që të pas ka thonë ty Marcela, që ndëgjumë Marcela, bardhen që thëtë, Marcela më shikon mu, më këshyrë mu. Ti përthu që Marcela të ka thonë ty që bardhi po më shikon mu. Për me po këta një një ti tha tash. Jo, nuk thash, nuk ka thonë Marcela po më shikon bardhi, jo, jo. Jo, si që thash jo. Ti mëra tha që tash... Jo, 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 sa në përmedh, ish. Bardhi. Jo, jo. Bardhi. Që tha bardhi po më shikon Marcela, nuk thash, më ka thonë Marcela po më shikon bardhi, jo, nuk thash. Po dhe ti tha që Marcela...